online dating janë një skemë mjaft aktive që kanë përdorur magjinë e teknologjisë për të bërë njohje të reja. Tinder pa diskutim është një ndër ato aplikacione që shumica përdor, por ky trend ka arritur në një nivel krejtësisht tjetër pasi tani, me sa duket, eksperimentet me këtë aplikacion kanë rezultuar pozitive. Tinder u krijua në 2012 dhe ka 10 milion përdorues aktiv çdo ditë. Nga disa statistika të ndryshme, kemi kuptuar shumë për sa i përket Tinder dhe duhet të pranojmë që ajo që nisi si online dating mund të përfundojë në krijimin e një familje. 14% të femrave bëjnë swipe right, të krahasuar me 46% të meshkujve. 19% të përdoruesve kanë shprehur se kanë përfunduar të fejuar ose të martuar me personin që kanë bërë match. Pra, sipas këtyre statistikave, Tinder mund të jetë i suksesshëm, kështu që nëse po kërkoni një partner, ja vlen ta shkarkoni.